Fundon në Kosovë, Partia Demokratike e Kosovës ka refuzuar të dëgjoj mesajin e përcjedhë nga presidentja e Kosovës zonja Vjosa Osmani, e cila ishte kritike ndaj qëndrimeve që ka mbajtur qeveria Albin Kurtit deri më sot në raportet me partneret ndërkombëtar. Isem Berisha, deputeti PDK-s, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Berisha, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pse i bojkotuat presidentin Osmani? Shive, lejfenizmi me cilën ajo e prezentoj fjallën e vetë, të cilën e në fakt nuk e ndëgjuam drejt për drejt, por realisht e ndëgjuam në forma tjera informale, e bënd të pa mundur qëndrimin brenda ati i ambienti. Unë mendoj se është e domës dashme që njërë e mjërë të bëtë e ditur, jo vetëm të rëri djerëve, por edhe qytetarët e vendje një për këtë dozë defenizmi apo hipokrizie me cilën të pëmëndohen me mashtruve qytetarët në vazhdimësi. E tash, një presidente që faktikisht ka qenë në skenë dhe ka pas detyrim kushtetus dhe fuqin kushtetuse, që të jetë involvuar dhe të determinoj çdo marrëveshje të arritur deri më sot, e nuk e ka bërë ti determinoj të gjitha pranimet që janë arritur deri më sot, obligimet ndërkombëtare në kuadër të këtyre marrëveshjeve për Kosovën, edhe nuk i ka ndalur apo nuk i ka goditur nga pozicioni i saj kushtetues, nga mandati i saj kushtetues. E vjen tash në një seancë ku mundohet me atë dozë të lartë lefenizmi të arsytoj, apo thjesht me atë ide se duhet të bëhet edhe një zbatim i një ançëm, po tregon se ka një moskuptim me përmbajtën apo të metat që i kanë këto marrëveshje në raport me Kosovën. E tash, si duhet me interpretu këto? Tendenca saj për të dukur pak më ndryshe se qeveria apo se kryeministin këtë rast, apo tendenca saj për një ripozicionim të vetvetes, tani që jemi në prag të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare që janë afër, janë të pa tolerueshme dhe opozita nuk ka mekanizëm tjetër për ta ndalë, sepse sillen në kuvend ka një standard, ka një kod. Por të paktën do ta bojkotojmë që t'i vëmë t'ja bëjmë dije qytetarëve se kjo çfarë kjo presidenti po thotë sot nuk është as sinqerite, është hipokrizi e thellë, dhe është ndjesë thjesht për përmashtrim, sepse personalisht dhe mendoj se gjithë ndajin mendim, kjo presidente është pjesë e agjendave të kësaj qeverie që nga fillimi deri në fund, bile njihet se kjo dhe në pushtet ka ardhur duke i quajtur deri në krahasuar me akte tradhtie arritjen e këtyre marrëveshjeve të mëhershme, domethënë poshtë fjala për asociacionin. Nëse kjo pranoi kanë paketë me zbatu një anxhëm ta zon këto marrëveshje që janë marrëveshje në bazë aneksit në urit, atë brenda saj është edhe asociacioni. E në qoftë se kjo presidente në vitin 20 apo këtë fillim vit, kur është mbajtë, jo, në vitin 23, kur është mbajtë e Bratislavës, personalisht kjo presidenti, ministri i jashtëm, kryetari i kuvendit, besa edhe vetë kryeministrin e fortuar në kuvendit, e kanë shfaqur atë se këto marrëveshje janë ndonjë, nëse kjo janë anet ka kompetenca ekzekutive e tjera, tash në vjen me një narracion tjetër, me cilin thjesht dhe vetëm është Mirë, po, vetëm se pak, zoti Berishan, tani, asociacioni që duhet zbatuar nuk besoj se do t'i ikë askush, pavarësisht do më thënë retorikës elektorale që e bëri dhe zoti Kurti, dhe sot kam përshtypjen nuk ka qytetarë në Kosovë çfarëdo që thonë partitë që do t'i besojnë që nuk do t'a bëjnë asociacion apo nuk do të zbatojnë ato marrëveshje që janë nënshkruar më parë, se kur nuk i do të zoti Kurti që e ka bërë gjithë karrierën e tij në opozitë kundër tyre, ata që i kanë firmosur është pak më e vështirë. Por zonja Osmani tha një gjë që ndoshta duhet marrë në konsiderat. Ajo tha që ne duhet ta diskutojmë fillimisht me Shtetet e Bashkuara, të cilët janë garanti i Kosovës, e më pas ta çojmë në gjykatën kushtetuese. Pra një gjë të tillë ajo e ka kërkuar edhe më herët publikisht, nuk është hera e parë. Dhe pse po kërkon të ripozicionohet ajo kur zonja Osmani as nuk garon në këto zgjedhje se është presidente dhe me gjasa edhe atë listën që krijoi vetë nuk e kontrollon dot më? Mirë. Kur ka reaguar kjo ndaj këtyre marrëveshjeve? Ma thoni periudhën e saktë. Para planit franko-gjerman dhe aneksit të urit dhe statutit për asociacionin, apo pas tyre? Hiç mos më jepni përgjigje.
pas tyre ka reaguar. Po, çrëndësi ka, ajo ishte një kërkesë amerikane, Bashkimit Evropian që duhet firmosur, ajo që ishte të zbatoni ato marrëveshje që keni nënshkruar më herët. M'fal se nga, a dini për historinë më të hershme të këtyre marrëveshjeve apo vetëm 823-s? Tani po përgjigjem vetë. Historinë e 2013-s thua? Apo të 2015-s, cilën nga historinë? Jo, mos më përgjigjni, unë përgjigjem. Jo, jo, po më që pyet. Do, disha me thonë cilën ti s'do. Është një promulim në të drejtën evropiane, penale, në të drejtën penale evropiane, i cilë e thotë, gjdo marveshje ndërkëmtare, e cila zbatohet pa i kaluar procedurat kushtetuse, pra ratifikimin në kuvendin e Kosovës, është vepër e tradhtisë së lartë, me një gjitha drejtët penale. Marveshje, se the nuk ka zgjidhje tjetër dhe do presionin ndërkombëtar për zbatimin e këtyre marrëveshjeve. Te këto marrëveshje erdhën kjo kast politike, zonja Osmani, zoti Kurti, Konjufta, e të tjere. Erdhën qëllimisht me reformatimin e dialogut dhe të marrëveshjeve. Pra, hoqën dorë nga i presioni amerikan për zbatuar marrëveshjen amerikane, pra të Washingtonit, edhe atë all-in-one me njohet Bruxellit, dhe erdhën tek marrëveshjet e tyre, të vitit 23-shën, plani Franco-Gjerman, e që në asë një aspekt nuk përputhet me situatën e Kosovës me Serbin, sepse ishte një plan që në synon të ntarmen edhe kishte objektiv bashkimin e dy Gjermanive, kushte ne kur nuk e kemi objektiv bashkimin me Serbin. Bile se do të kishim pas dëshirë, asë në bashkimin evropian të bashkuam me ta. Dhe, pra, marrëveshjet e vitit 2013 dhe ajo parimin e 2015, e kanë kaluar filtrin e kuvendit, janë ratifikuar në kuvend. Dhe unë mendoj se ka alternativë dhe ka zgjidhje. I kthehemi procesit dhe zbatojmë vetëm ato që kanë kaluar filtrin e kuvendit. Po pra, pse kjo zonja që po... Zotë, kësa ju referova, nuk është se thash marveshët e kurit, thash marveshën për asociacionin që është nënshkruar në 2013-ën. Sepse ajo duke të është rësjetë dhe bazë. Nëse kjo zonja pas ka akurajo për të mbrojtu interesat e shtetit tani në fund vitit dhe të mandatit një vësish, po pëse se përri kjo si presidenti aja Joga, për shembul, që në momentin që e pranoj draftin e aldijin në asociacionit të vitit 2013, e dërgojnë gjukatë kushtetuse. Një president të mund tjetë ekonomista apo agronome, ose historiane, dhe nuk e ljep në atyre një ljike dokumentat, puna më men që dërgojnë gjukatën kushtetuse. Dhe ashtu për i presidenti aja Joga. Pse kjo nuk e dërgojnë dheri tashti këtë dokument? Ta themon. Po duhet të amiratoj njërë qeveria, pas taja, po ja? Jo, jo, po qeveria, pa të lutën, ta shte një ekip jenë ta, nuk i prej ashtërëne. Ta e në të njëjtë e në gjendë, janë ekip. Dhe, sepse, po dërguar këj drafti asociacionit, që ta një ekimin e dorë, i statutit, draft statutit asociacionit, të bashkimit e Europian, këj nuk gjykata kushtetuse nuk meret me përmbajgjën e ti, sepse është dokumenti BES, meret vetëm e procedurën, dhe po u mërë vetëm e procedurën që nënkupton arden bashkimi Europian, dërgimin e gjykata kushtetuse, aktin e qeveris që e validon, që e pranon këtë draft, atër brenda këti draftit i ka një autonomi teritoriale politike që e cënën parimin bazë kushtetuse Kosovës, që është parimin unitaritetit. Dhe si duhet të reagojnë pastaj këta? Kjo është baraz me tradhti nda interesit teritorial dhe suverenitetit politik në teritorë. Kështu që këta e di mirë është kjo është vrasje politike dhe bëhet pra zgjedhjeve, tani jenë bërë gjithë patriot, edhe kjo, edhe kryeministri, edhe kryekuvendari, edhe ministrat caktuar që e kundërshtojnë dhe e refuzojnë dhe kanë zgjedhur këto pretekstet, jo se në nënshkroj ai, jo në nënshkroj ky, po e patën i marrëveshjet nënshkruar, sepse zbatuan ato te Washingtoni. E cila mbrojtë të Kosovën tërshkish nga situacioni mene, pikën tretë saj, ku thotë se të drejtat e komuniteteve brenda Kosovës janë të akomoduar më rregullueshëm të kushtetut dhe në infrastruktur ligjore, dhe pse ka nevojë për asociacion. Dhe një tjetër, shifën e mirë, këtheu në pak në retrospektivë, ai asociacion e keja të Paul Williams, një ekspertit të drejtës ndërkombëtare, e thotë se në marrëveshja e kaluar për asociacionin ishte thjesht vetëm një OJC, sepse gjykata kushtetuese e zhveshi në 7 kapitull 23 nene nga këto kompetenca, kushte këtë të sotmen që e kanë arritur këta, e konsideron tërshtysh një autonomi teritoriale politike brenda teritorit Kosovës. Shtok sajna, vetë menajgjimin që është autonomi e plot nga shteti,
dhe statusin e ekstraterritorialitetit që do të kenë objektet religjioze, do ta kemë hartën e Kosovës, sikur Leopardi me këto shtrirje të suverenitetit politik apo suverenitetit politike kushtimisht të shtetit serbë dhe kishtet serbe, dhe kur më shteti Kosovës nuk do të jetë funksional. E kuptoj. Tashmë po shkohet drejt zgjedhjeve, deri me datën 9 nuk pritet të ketë ndonjë zhvillim të rëndësishëm, edhe pse do të ketë një takim në kuadër të dy kryenegociatorëve. Çfarë prisni të ndodhë pas datës 9 shkurt me një president të ri, të rikthyer tashmë në shtëpinë e bardhë, Donald Trump? Shve, kjo takimi se e theksuat, kjo është thjesht dhe vetëm për të ambuluar vetë vetën, ai dështaku Lajçak, i cili tani po jap të drejtë, plotësisht, presidentit Thaçi që nuk e pranoi atë, nuk mund të negocioj, tha kjo ndërmjetësoj procesin politik të Kosovës, sepse në ditën kërë është bërë Srebrenica, a i feston të me gota rakijës, si që kanë ata tradit, me Mladicin dhe me atë si ka pas të emrin e lideri serba të përmbarë, Karadzicin. Pra, kjo ka qeni pa denin për këtë proces, dhe puna ti është krimi Kosovës në ingrenzat të Serbis, apo këtimi Serbis në Kosovë, si që të është e kryetari, ishtë kryetari parlamentit dhe i partijës demokratike, zëtë i Veseli që i tha Kurtin. Nëmë të shkurti, duhet të asil ndryshimin e madhë, pse po them duhet, po duhet të provokoj medjen e qytetarëve të Kosovës me theksë të pyre në mërgatë. Duhet të asil ndryshimin e madhë, që atë të ty. Kënë ndryshim mëj madhë dhe mëj një rërë, vetëm dalja e Albin Kurtit dhe agendës të ti për shkatrimin e Kosovës. Dhe kjo ndalje duhet bëhet me votë. Ky nuk është qështë që e falimentojnë aspekte ekonomike në putadirën sociale, infrastrukturë, gjitha këto, e janë në Kosovë, dinë në teren, pytë një qytetarë, jo deklaratët e politikanëve. Gjithka është falimentim, gjithka është dështim. Por rëziku i mëj madhë është tek integriteti teritorial dhe suvereniteti politikë në bitë teritorë. Dhe këtë njëri duhet ndalur. Qytetarë tonë nuk po e ledzojnë të rati. Shikon e verion. Ja ku pe othëm edhe ju në ekskluzivitet. Në janar, edhe qëllimisht po veqë të i bëj një prevenim këti pretendimi. Në janar, kjo planifikon një banë s'ka dytë dikun e prejtë Kosovës, apo në pjesë tjerë, dazmetër ku e banë, më rëndësi në të komunitetit këtu në sërë. Dhe sakt të djetë dhe me datë, se kur e planifikon, vetëm e vetëm, që ta shpetoj buqishin nga kriza që i ka filluar pra protestat e tje kundër ti, dhe ta kreve me në Kosova, dhe ajë që a krija i ti një penalti që këtë ndërhyjë me polici, me heroizmin ati dezerteris Tesla, dhe ta rrishin prestigjën e vetë, rejtingun e vetë për votat e non-shkurtit, sepse këj ju duhet kësa i këstrukture, ju duhet prapë pushtet për implementimin e kësa i tratisë që dhëtë i bëtë. Mirë, zëtë Brisha, po kjo është një akuzë shumë e forë. Këtënë, paka shumë një akuzë të tjilë ka bërë dhe Ramush Haradinaj, po a nuk duhet të drejtojnë... Jo, nuk lidhët kjo imja me... Nuk lidhët kjo imja me Ramush Haradinaj. Ramush Haradinaj ka qenë kryeministra e në base kone informacion... Jo, e kuptoj që s'kide, po të dy për trati po e akuzoni se, dhe kjo trati është në që se bashkëpunon me Vučić për të lecuar atë dhe për të përdorë më pas për vetën e vetë një situatë. Jo, si është, mos duhet i bëni i tiri... Le turnojnë gazetaria investiguse në Kosovë, le turnojnë organet e tusis, të tuajnë aty ku duhet, dhe do të gjeni këtë informat se aj planifikojnë në fillim të janarit 6 ose 9 datën, një kriz tjetër, një skenar tjetër tipit banska, për me realizu të dytë mbajtë në njëj tjetër në pushtet. Ardhja zotit Trump, une kam cilësuar si nevoj për shtetet bashkuar të Amerikës, që duhet të vinë një regjimi t'ilë, një pushtetit t'ilë, i cili do t'i mbrojë vlerat e nacionale të Amerikës, i cili do t'i mbrojë vlerat e familjes Amerikane dhe identitetin shtetëror Amerikan. Mirë po, fitore ati atje nuk është rëndësishme vesh për qytetarët Amerikës, por është për gjithë qytetarët në botë që pretendojnë për me zhvillu demokraci dhe me pas identitet kërëtarë, përfshi edhe neve këtu. Pra, bota ka pas të vojë për një dorë, për një vullheshtet t'ilë, që ta shpetojt nga gjitha stërkjeqet e mundshme që pëndodhin, dhe nga luftrat që po zhvillohen, duke e detyruar Shëban vetëm të reagojnë luftra, po jo të jetë protagonisti determinimit të fatit të luftra, pra dalin e tyre, apo përfundimin me një fitorët një anshme dikujt apo dikujt tjetër. Në këtë rast, qëndrimi pasiv, do më thënë,
rezistencë pastore aktive, po që i kushtimisht, duke furnizuar me armë, me teknikë dhe sisteme Ukrajine, dhe duke parë se cili do tjetë epilogu, unë mendoj se nuk i ka bëndirë. Asë bashkimit Europian, asë Shqebave, sepse fitorja, qëfar do fitorje, avancimi i rustisë në Ukrajinë, dhe të të rëzikim për bashkimin Europian dhe për demokracinë barë botën. Pra ndaj, ardhja zotit Trump mendoj se do të intensifikoj veprimet diplomatike të Shqebave dhe do të ndalë këtu zhvillime. Edhe në Kosovë, shpresoj ta ketë efektin e njëjtë. Në Kosovë një herë mirë të shuhen ambicjet dhe agendat e kësaj qeverie për të krijuar votra krize në rajon. Ju e pat, urdhoni veç merrni një mënyrë kronologjike, pa politikë. Prej 21 shtatorit, prej 15 shtatorit vitit 21, Mitrovic, kur ka fillu me atë blokadën e parë në emër të ati për taksit 100% që ka qenë. Dhe deri në Banjska të fundit, apo këta që planifikon për janar, shikoni çdo herë zhvillimi në veri të Kosovës ka qenë i lidhur me një krizë në Beograd për fuqishin. Nëse s'është kështu, dhe nëse se gjeni për alajmërimin tim edhe për 24 shtatorin, atëherë unë marr përgjegjësi për fjalë që po i them. Mirë. Por e keni fiks me z dhe të shkruar për alajmërimin se do të ndodhë në Kosovë diçka për shkak të krizës që kishte fuqishin në Beograd, rrethimi që i kishin bë Wagnerët rusë dhe planifikuar edhe vrasje ati. Prandaj, këtu ka një ndërlidhje që ju keni edhe qëndrimin e deputetit Gjerman, ja merin e deputetit Gjerman, okej, unë e Ramushi kene ambicje për opozitare, po kryetare i Komisionit për politikë jashtë në Bundestag, qëfar lidhje ka e me këto ambicje tonë atë opozitare, tjera, tjera. Që ishte shumë ma jashtë për se sa jam unë, bile kështaj formulim ti dikën të, shumë ishte ma jashtë për. Prandaj, nuk është kjeshtja këtu, unë jam unë vlasë si ushtarak, pa marë prasë si shfarpetë me më i veshë. E kuptat. Dhe unë e Kosovën e kam bi parti dhe bi politikat. Dhe shqesimin kërë shfaqë, e shfaqë realisë, pikërështë këse e shofë rëzikun të kë veprimet dhe vendimet të ti politike që janë parmonizuar me aljatet dhe që përna shpinë, në kanë këpyrë mrapa, e kanë këpyrë Kosovën në një pozicion, ku ta një mod, zdo marveshje është e hapur dhe negocimit do tjetë i pafund dhe Serbis i është krijuar akses permanent në pengimin e Kosovës në shparë të veprimi për përmbushë kushtet politike për të qenë pjesë e integruar e bashkimit Europian, qytet Evropsa. Zoti Berisha, në momentin që fitoi Zoti Trump, duke parë dhe qasjen e tij gjatë fushantës, pati një shqetësim se cili do të jetë roli i Shteteve të Bashkuara brenda NATO-s dhe cili do të jetë misioni amerikan në Kosovë. Tashmë ne do të kemi një ambasador të Shteteve të Bashkuara në NATO, Matthew Whitaker, për të qenë e saktë, i cili duket se ka një lidhje të ngushtë me Partinë Demokratike të Kosovës, madje ka ardhur dhe në Kosovë në 2019 ka bërë fushatë atje për partinë tuaj. Mendon se është një garanci kjo për misionin e Shteteve të Bashkuara në Kosovë, do të jetë një zë i fortë për Kosovën? Unë jam shumë optimist dhe jam shumë i kënaqur dhe do të duaj çdo shqiptar që e don Kosovën, e don Shqipërinë, të jetë i kënaqur me përbërjen e administratës së presidentit Trump. Jo vetëm ambasadori Whitaker, të cili kom pas në asin dhe ndjerin të atakoj gjatë fushatë dhe partijës demokratike, për kërë vitin 19, jemi takur në një halë të malë, dhe këmë pas një aktivitet. Edhe besoj se, kështë të shqipe këto, mirë, okej, raportet personale ka ndikimin e vetë, të dhe nuk preashtuot, por më besoj se kjo administratë dhe përbërja saj, pastaj duke i njurë, për vlerat që prezentojnë dhe përfaqësojnë ta, duke njohur për rolin që kanë në mbështetjen e demokracisë në shumë vende të botës, edhe Kosova këtu do të duhej, por ama, jo me këtë diplomaci, jo me këtë strukturë qeverisë, sepse kjo ishte strukturë qeverisë edhe në 52-liqën e parë, kur po presidenti Trump ishte në shtetë, dhe ju e dini se kanë orën situatë, me janë numëru ditë për sa ditë duhet të zotë nga pushtetë. Pra imaginoni ku ka arë Kosova, fëmija i Shteteve Bashkuara të Amerikës, ka ardhe i situatë që vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës ta zojnë qëvrin nga pushteti, ta izolojnë nga drejta për të ble armatime. Imagina, unë jam pjesë e procesit të rëshqitimi strategjik, rëstrategjik sektorit sigurisë, dhe pjesë e hartimit ati planit për forcët armatosura, dhe pjesë e procesit të blerje, se si do shkojnë nga shërbeati, gjdo armatimi dhe pajizje. Dhe për 52 ditë ka në arë situatë
vetë kjo administratë që përpërsëritet tash, t'ja ndërpres të drejtën në blerëma tim, kuj? Forcës që vetë po krijonte, ne jemi full sof agrimet kemi me shtetin e Ajovës. Prandaj kemi edhe general lejtnant, kemi general kolonel tu, sepse ajo është komandanti i krejt gardat të Amerikës. Pra, kemi një situatë që me të ndalu, pra jo me këtë administratë, jo me këtë diplomaci. Unë mendoj se përbërja e administratës të BA-së-t është shansi i fundit që Kosova të etabloj vetë vetën në arenën ndërkombëtare si shtetë demokratikë edhe i përgatitur për qenë ndërveprushëm me demokracinë botërore dhe Evropianën në veçantë. Jo vetëm pjesën ushtarake, por duket se edhe sportin e keni ndarë tashmë, keni zgjedhur secili grupim nga një futbollist, Juta Oland Xhakën, LDK-ja Zhegrovën, Kurti me sa duket Lorik Canën. Qife, tani Lëvizja Vetëvendosje i imponoi edhe shumë stërkeshje në procesin politik. Pse po e them këtë? Në vitin 2011, presidenti Sejdiu në atë kohë dhe kryeministri Thashi, në këto pozita ishin, bën një dakordim që të mos krijohen parti në Perëndim, që shqiptarët në shtetet perëndimore të organizohen në lope, siç është lopi amerikan. Pse? Sepse lopet kanë të drejtën influencimin qeverisë të shtetit ku janë në raport me gjendjen e qytetarëve të vet apo bashkëqendrës vet kudo në shtetet prej nga vi. Kurse partitë politike nuk guxojnë të operojnë në shtetet tjera, jo pa Gjermaninë që na reagoi dhe ndaloi mbajtjen e këtyre tubimeve elektrore. Po pra, po ju të paktën jeni prapë mirë se nuk i keni fut të rrifen me njëri tjetrin siç ndodhi dje në Londër. Ne kemi kaluar në ekstrem pastaj. Jo, po pikërisht, jo, shife, kjo ndodhi në Londër, po çdo të që s'do të ndodhë tek ne, se ne brumosh ty popull, si ai atje si këtu. Prandaj, i futi Lëvizja Vetëvendosje disa stërkeshje, të cilat tash do ta kenë kostën në vetë me vonë. Një herë për një herë na duken të këndshme, të lezetshme sepse marrim disa vota, secila partia komunitetin e vetë atje, mirë po, a është në regullë, nuk është në regullë. Besomë në iste unë në një moment, se shkife në kemi edhe diku 27.000 qytetarë sërbë që jetojnë sënë Sërbi, prej tyre 25.000 në Veri, në komunat tjera pranda Kosovës, por mbi 100.000 janë prapë në Sërbi, që u hishtën atje si kur janë të ikun nga Kosovë dhe kanë frikë këthejnë. Dhe me një ditë lejimit votës nga jashtë, ne kemi mundësu edhe ati kontingjenti të komunitetit sërbë që nuk janë sërbë autokton dhe të Kosovës. Ta e në kolonet që erdhen nga Bosna dhe Kroatia, por të cilve udhëzusi i unimikut dhe kushtetuta Kosovës, ja u mundësën, ja u lejon tjerë në shtetas Kosovës. Sepse e thot atje të gjithë ata sërbë që në janar vitit 2018 ndodhëshin në Kosovë, kanë status të cilë dhe ata votojnë sot për Kosovën dhe me këtë ligjë dë votimit nga jashtë e kanë mundësu që të manipulohen zgjedhjet nga brenda Serbisë, të determinohet besa dhe fitusi. Se vazhdimisht të kush shkojnë me Radonjićin e me Siminqin e ka misime ta, ato vota e vinë me furgona deri në urtimin. Pra, është një situatë palakmushme që e kemi kriju me botën e jashtme, edhe pse ne i vlerësojmë shumë mërgjimtarët, sepse ata kanë qenë, si tëmë, shpëtimtarët e Kosovës në vitet kritike, vitet 90 ishin dorëzuar për bukë të gojës, sikur mos kishin qenë mërgjimtarë. Edhe luftën s'do kishin bërë dot pa buxhetin që kanë kriju vetë ata. Kështu që kanë atë vlerësimin e vetë. Mirë po, një mërgjimtarë duhet ketë kuraj një herë në 4 vjetë dhjet votojnë Kosovë. Ka që ka obligim ndaj vendit vetë. E mos bëjnë këso lojra është këto shpenzime, shtetë. Ky po mundohet mja u kursy 15 që në të ka pojnë në kufi, ndërko që bënë me miliona shpenzime për të kryur kushte e rrethana me voturën për krejt botën. Ose, në këtë rrasë do t'jetë diskriminuar në disa shtete që ka ma pak mërgjimtarë dhe jetë favorizuar të ishta shtete ku ka shifra 300.000 banorë, 800.000 banorë, apo 1 milion parë në Amerikë. Pra, shive, është e pandershme, është këtirë të duhet mërgjimtarëve era një ditën për votohet një erën 4 vite, sepse nuk të kuptojnë drejtë, por diri se me këtë ligjin për votim nga jashtë po favorizuar edhe kolonet sërbë të Bosnës dhe të Kroacisë që janë bini 100.000 që sot votojnë nga brenda Serbisë. E me 100.000 votat e determinojnë komplet për shtetin të në Kosovë, se nuk e ditë, ka individ dhe ka subjekt që edhe i vdenë gjithë ato votat. Se në qështje të timore, këtë që zezë dhe të shërbimeve tjera, por unë po të themë cilë është defekti. Përndaj, kjo ka shkenë një stërkeqë që e futi veveja, e thejat marveshën e dy presidentet ma ershën, dhe tani duhet me ndjekë lëvejnë, si të imponuot, duhet edhe partit tjera të shpetojnë Kosovën nga
Shqipe, në është e parë dini të etshme, ata të thamon e kështu një rastimin personal. Pa, se jemi në fund. Nga Kanadaja, po kur s'ka qenë Kosovë, edhe vjen të thotë, unë vëton Albania është maj mirë, i thërë kuaj, po ne janë Kosovë të njëtonë, 20 vjeqarë, ku? Ku e din t'i kushë maj mirë këtu? Pra me një mujë pushtime që vjen t'ima të të nëmiron, se kushë është pushteti maj mirë për mua këtu? Po ne t'vinë gjithë ta mërgjimtarë me mu, e përshkojmë dhe në Gjakov, edhe unë për ju garantoj se s'kanë me mujtë me mërimi makinë dhe në Gjakov, se ju prishët makinë anë rrugë. Ashtu është së ndrru tash infrastruktura që ishte më mija në rajon, sot është më rëzikshme, nuk po thëmë e keqe, po më rëzikshme në rajon. Pra, kjo është ajo paradokti i kësaj vote, i kësaj... Falemderit shumë, zëti Berisha, javë të mbarë. Falemderit të dhjumëve, ju vesë në barë dhe ju, që sa shtëmë. Shkëputë për një apsirë publicitare.